ndërkohë duhet nisim një herë me temën e parë që ka të bëjë me shëndetësinë apo jo Denis. Po, në fakt në këtë ditë të nxehta vere ka shumë shqetësime si duhet të sillemi në raport me temperaturat apo dhe me rrezikun e infeksioneve të ndryshme. Për këtë arsye ne kemi kënaqësinë që kemi në studio mjekën Entela Kolovani, mjekë nga Qendra Spitalore Universitare Nën Tereza. Përshëndetje, mirëserdhe. Përshëndetje. Faleminderit që jeni këtu në fakt, sepse dhe ndërgjegjësimi dhe këshillimi në këtë lloj forme, përveçse në mënyrë të drejtpërdrejtë me pacientët, besoj që ka rëndësi. Ju si mjekë infektologe, në fakt do doja që të na jepni disa momente këshillimi për sa i përket problematikave me të cilat përballen ju në stinën e verës. Problematika e smundjeve infektive mbetet gjithsesi një problematik mjaft e gjerë, nisur nga larmia e madhe e smundjeve infektive nga gama e shkaktarëve mikrobik që ne shohim vazhdimisht në situata të ndryshme, qoftë në stinën e verës, por pa neglizhuar këtu dhe periudhat të tjera të vitit. Shërbimi infektiv është një shërbim i organizuar me dy pjesë kryesore, me shërbimin e urgjencës dhe me shërbimin e pacientëve të cilët hospitalizohen në pavione. Sigurisht, impakti i parë është përballja e gjithë mjekëve në shërbimin e urgjencës me rastet më problematike të cilët vinë gjatë gjithë 24 orëshit në shërbimin tonë. Stina e verës është një stinë e cila ka specifikën e saj lidhur edhe me problematikat që ajo ofronë. Ne me gjithë gamën e gjerë të smundjeve infektive që hasim në këtë periudhë, shohim të rritet një lloj sëmundshmërie e cila ka të bëjë me infeksionet kryesisht të traktit tretës, të traktit gastrointestinal. Shqetësime që të cilat lidhen kryesisht me toksi infeksione që mund të meren nga ushqime të ndryshme apo dhe nga ujë në rastet caktuar. Ato që mund të quajmë dhe helmim në gjuhën e thjeshtë. Helmime të ushqimore që i quajnë dhe populli. Në momentin kur rriten temperaturat e stinës, kur ushqimet që konsumohen në vëndet të ndryshme mundet të kenë edhe prej ardhjit të dyshim që nga momenti i përgatitjes së tyre, momenti i ruajtjes së tyre, apo kozgjatja e qëndrimit të ushqimeve nga momenti përgatitjes deri në momentin kur ne i konsumojmë ato, të gjitha këto halka mundet të influencojnë drejt për drejt në këtë lloj sëmundshmërie. Po, në qoftë se do të bënim një historik të viteve të fundit, nga njëra verë në tjetrën, situata ka ardhur duke u përmirësuar apo duke u përkeqësuar? Shikoj, jemi ende në fillim të verës dhe ne paka shumë ne mjekët infektologë kemi të qartë që çfarë na pret. Ne jemi të përgatitur edhe shpirtërisht për të patur një fluks rastesh të më të madh në periudhën kor i gushtë. Rritet numri i vizitave në urgjencë, rritet numri i rasteve që hospitalizohen dhe paka shumë shërbimi jon është i përgatitur për këtë lloj situate. Ashtu siç kemi stinën e dimrit ku ne jemi të përgatitur për të patur epidemira të infekcioneve respiratore, qoftë edhe epidemi të gripit. Për këtë arsye, presim që të rritet numri, fluksi i rasteve të cilët vinë në shërbimin tonë për të marrë trajtim në lidhje me këtë lloj sëmundshmërie. Helmimet janë kryesisht nga ushqimet apo nga uji? Keni një lloj, keni bërë një, le të themi një analizë, keni një statistikë apo është e vështirë? Shërbimi jonë nuk është i vetmuar në lidhje me këtë lloj përgatitje që ne bëjmë për të pritur smundje të tilla apo raste të tilla. Ne jemi në bashkëpunim të ngushtë me Institutin e Shëndetit Publik apo edhe me qendrat të tjera të cilat merren me kontrollin dhe zbulimin e burimit se ku ka ndodhur kjo lloj problematike. Në rast se ne kemi një raportim që vjen një numër më i madh njerëzish nga një lokali caktuar, apo nga një ambient, apo nga një zone caktuar, ku mund të këndodhur një numër i madh rastesh me helmime ushqimore, sigurisht pastaj që është Instituti i Shëndetit Publik i cili merret pikërisht me pjesën e epidemiologjisë, me zbulimin e shkaktarit të infekcionit, ku ka ndodhur, cili ka qenë shkaktari, duke marrë kampione, monstra, dhe më vonë në raportohet sigurisht edhe në lidhje me lojnë e shkaktarit mikrobik. Dhe ne gjithashtu marim ekzaminime, marim mostra klinike nga këta pacient, qoftë marim, le të themi, koprokultura, marim analizë të vjellave të tyre, të cilat
mund të izolojmë fare mirë dhe aty shkaktarin infektiv, i cili mund të jetë një shkaktar viral, mund të jetë një shkaktar bakterial, mund të jetë një toksin. E gjitha kjo ne na ndihmon për të përcaktuar dhe më qartë qëndrimin terapeutik që ne do mbajmë në këtë situatë. Nga ai shpjegim që po bëni, po kuptoj që më tepër duhet të ketë probleme për sa i përket ushqimeve sesa ujit ndoshta apo lëndëve. Sigurisht kjo është e lidhur më tepër me konsumimin e ushqimeve. Në verë ne jemi të ekspozuar nga mënyra të ndryshme të konsumimit të ushqimeve, qoftë në fast food, qoftë në restorante, qoftë edhe të ushqime të përgatitura në shtëpi, të cilat nuk i ruajmë në kushte të mira. Nuk i kalojmë në përpunim termik të duhur, mund t'i mbajmë jashtë kushteve frigoriferike dhe pastaj t'i konsumojmë. Të tilla situata na përballin me toksi infeksionet apo me helmimet ushqimore. Mm-hmm. Përgjithsisht, çfarë shenja, çfarë simptoma kanë këto lloj problematikash për ne, për cilat ne po flasim? Dhe çfarë grup moshash janë më shqetësuese? Përgjithsisht në shërbimin infektiv ndiqen pacientët cilët janë mbi moshën 14 vjeç, janë adultë. Më të vegjël ndiqen në shërbimin e pediatrisë, në infektivin e pediatrisë. Pacientët tanë, kur paraqiten me simptomatologji të traktit gastrointestinal me helmime ushqimore, janë pacientët cilët paraqesin shenja qoftë lokale, qoftë edhe të përgjithshme. Shenjat lokale janë të lidhura me të vjellat, me diarret, me dhimbjet e barkut, krampet muskulare, ndë dhimbje koke, ndërsa shenjat e përgjithshme lidhen kryesisht me ethe, temperatur, astenin, hipotensionin në varësi të shkallës të dehidrimit që mund të pësojnë ta pacient. Nga ana tjetër, ne jemi shumë të fokusuar dhe në studimin e subjektit që paraqet këto lloj infeksionesh, të vetë pacientit, sepse nëse është një adult i imunokompetent, me pas një lloj problemi imunodeficitar apo sëmundje shoqëruese, predispozita për ta kaluar lehtë këtë helmim ushqimor është më e madhe sesa në një pacient i cili ka një problematik tjetër, një sëmundje kronike në shtratin e kësaj, për shembull probleme kardiake, probleme mushkërive, probleme sëmundje kronike të cilat vendosja e një infeksioni të tillë mund të ja agravojë më tepër. Aq më tepër nëse kjo shoqërohet pasaj edhe me problematikën e një dehidrimi të rënd apo gjendje shoku e cila është e vështirë pasaj për të menaxhuar. Po, megjithëse jemi në këtë situatë, doktoresh, çfarë këshillash jepni ju në mënyrë që ose deri kur mund të durojë një qytetar që mund të ndjejë një lloj sikleti, por ndoshta nuk është e domosdoshme të vinë në urgjencën për të mos krijuar dhe ajo metoda e vjetër vlen ajo që me ujë të valuar bën një lloj lavazhi, a? Ma vjen shumë mirë që ma bëre këtë pyetje sepse shpeshherë në mjekët për shkak edhe të fluksit të madh jemi në kushtet që po mirë, po ty sa të ka filluar, pse erdhe në spital ose ndonjëherë arrim në momente të tilla për shkak edhe të mbilodhjes apo edhe për shkak sepse shumë pacient e anashkalojnë komplet sistemin e referimit që ekziston për ta. Anashkalojnë mjekun e familjes, anashkalojnë mjekun specialist të poliklinikave, të cilët janë shpeshherë kanë shumë herë më pak punë sesa ne të spitalit dhe ne shpeshherë ndihemi në pozitë mbi ngarkesë, mbi lodhje sepse është vështirë, është një punë kapacitet shumë i lartë i punës në periudhën e verës. Por gjithsesi kjo është një pyetje shumë e drejtë. Deri kur duhet të durojë ky pacient? Sepse trëmbet njeriu kur ka dhimbje të forta barku, dhimbje të mbushin me djersë profuze, ti i kputur, ti vjell dhe arrin të tenton të marrësh diçka nga goja për të rehidruar dhe nuk arrin sepse çdo gjë pastaj edhe mund ta nxjerrësh. Në këtë mënyrë ka nevojë për një asistencë mjekësore. Radhë të parë, halka e parë është mjeku i familjes i cili mund të asistojë me ato mjekimet fillestare që mund të ndodhin në këto hapat e para siç janë mjekimet simptomatike, antivomitiv kundra dhjellave apo mjekime rehidruese siç janë solucionet orale që mundet që kanë dhe efektin rehidrues por edhe efektin e frenimit të dhjellave. Po. Në këtë mënyrë mundet që pacienti fillimisht i drejtohet mjekut të familjes, qoftë edhe specialistit të poliklinikave, për një shërbim pak më të specializuar. Aty ofrohet edhe ndonjë perfuzion sepse njerëzit mendojnë që sa po të marrin atë serumin në momentin e parë do të fillojnë të ndihen pak më mirë. I njëjti shërbim mund të ofrohet edhe në poliklinik. Sigurisht janë mjekët pastaj të specialiteteve
të vendosur pran poliklinikave, të cilët do të bëjnë edhe referimin e pacientit në spitalin infektiv. Sepse problematika, duke qenë e ngjashme dhe me diagnozat të tjera, për shembull një infarkt mund të fillojë me dvjella, dhe shpeshherë pacienti nuk është në gjendje ta gjykojë diagnozën e vet, dhe mund të vinë në spitalin infektiv ndërkohë që është duke ndodhur një infarkt për shkak dhe i shoqëruar me të vjella. Në këtë mënyrë, mjeku specialist pranë poliklinikave do të përcaktoj edhe do të referoj pacientin pranë specialistit të duhur. Kështu që të mos gabojmë, të jemi shumë korrekt me veten dhe me sëmundshmërinë, të mos i anashkalojmë pikërisht ta mjek të specializuar pranë poliklinikave të lagjeve, të cilët do të dinë dhe ta orientojnë pacientin, pse jo dhe t'i rekomendojnë mjekimet e duhura, nëse nuk është e nevojshme që ata të hospitalizohen. Se problematika është më grave, më empre, dëndrimet janë më të rënda. Pacienti duhet paraqitur simptomat e para tek mjeku? Tek mjeku i familjes duhet të shkojë që në simptomat e para në mënyrë që të orientohet, mos të agravohet më tej situata. Mjeku pastaj do të gjykojë nëse ky do të marrë një mjekim, do të vazhdojë në shtëpi, apo ka nevojë për të hospitalizuar, apo ka nevojë të shifet edhe nga një specialist i një hallke të dytë, siç janë mjekët specialistë të poliklinikave. Shërbimi i QSOT-s, shërbimi infektiv, është një shërbim terciar, është një shërbim i cili ofron kryesisht shërbim për pacientët të cilët do të hospitalizohen, që janë pak më rëndë se sa ata që mundet t'i kalojnë të simptoma edhe në shtëpi. Gjithsesi, asnjëherë nuk e parashikon dot nëse pacienti do të marrë një drejtim jo të mirë të sëmundshmërisë, sidomos nëse dehidrimi vazhdon. Humbja e lëngjeve në rast se ai do të bjerë në një gjendje shoku, patjetër që menaxhimi pasaj do të jetë shumë intensiv, mund të ketë nevojë edhe për një shërbim reanimator më të profilizuar në mënyrë që të dalë nga kjo gjë. Më shpejt, po. Shikoni situatën e pacientëve, si ju duket, janë më të ndërgjegjësuar apo vazhdojmë përsëri bëjmë të njëjtat gabime për sa i përket kujdesit në stinën e verës? Çfarë duhet bëjmë dhe çfarë nuk duhet bëjmë? Unë kam vënë disa problematika në këtë situatë. E para, po kontrolloja trendet e infeksioneve gastrointestinale dhe po shikoja që ne kemi një trend pak më të ullët se sa vitet e kaluara në këtë periudhë për cilën jemi duke folur. Po thash, është ende shpejt, ende herët për të nxjerrë përfundimet të tilla. E dyta, kam vënë që njerëzit sa po i thua që mund të jetë një helmim ushqimor, direkt impostohen, trëmben, frika është shumë e madhe, helmim, po çfarë do ndodh tani me mua? Kështu që janë shumë të fokusuar në lidhje me trajtimin e problematikës së tillë. Nga ana tjetër, duke u rritur edhe cilësia e jetës, cilësia e jetës, sidomos rekomandime të ndryshme për të përdorur ushqime sa më të freskëta, ushqime sa më bio, ushqime më të zgjedhura. Shohim që njerëzit janë edhe më të fokusuar në atë çfarë do konsumojnë, çfarë do hanë. Gjë që po vihet re edhe tek ne, një kujdes më i madh në lidhje me sigurinë ushqimore dhe me atë çfarë ha, me atë çfarë konsumojmë. Dhe jam e sigur që një problematikë e tillë dhe në vitet e ardhshme do të vi duke rënë, sepse nuk ka arsye që pse ne t'i përjetojmë kaq shkesh problematika të tilla. Po me pijet alkolike, doktoresh, helmimet nga pijet alkolike përdoren shpesh gjatë verës, edhe ato janë një pjesë e mirë fatkesisht pa kontrolluara, pavarësisht se mund të jenë të mbyllura, por ende ne nuk e kemi të qartë se çfarë alkoli konsumojnë, sidomos nëpër pabe apo lokalet e natës. Si ka ndonjë dallim në rastet e helmimit nga pijet alkolike dhe çfarë kujdesi duhet? Sigurisht që ka, prandaj dhe specialitetet që merren me këto lloj problematikash janë të ndryshme. Në përgjithësi janë toksikologët ata që merren me helmimet nga alkoli apo problematikën që shkakton alkoli, qoftë për shkak të cilësisë së tij, qoftë edhe për shkak të sasisë që ai konsumon. Sasisi edhe ashtu po. Përgjithsisht njerëzit, duke qenë se thash ndonjëherë problematikat ngatrohen sepse simptomat ngjajnë, mund të drejtohen edhe në shërbimin tonë. Por që të jemi të qartë, problematika e sëmundjeve infektive është e lidhur me shkaktarin infektiv. Është e lidhur me mikrobin, me virusin, me bakterin, me toksinën, dhe është e lidhur më pak me shkaktarë të tillë siç mund të jenë përdorimi i alkoolit. Por gjithsesi i thash, për shkak të ngjashmërisë së simptomave mund të drejtohen edhe në urgjencën tonë.
Ndonjëherë madje është e vështirë për të diferencuar, sepse ai të thotë kam konsumuar alkool, por kam grënde peshk, apo kam konsumuar alkool dhe kam grënde një ushqim tjetër I cili mund të jetë ky shkaktari I problematikës që ai paraqet. Mjeku sigurisht duhet të bëjë diferencimin, duhet të shofi sasinë që mund të ketë konsumuar, duhet të shofi gjendjen e pacientit në radhë të parë, sepse nëse ai paraqet një gjendje jo të mirë shëndetësore, që ti e shikon që ai ka tendencë të bjerë në koma nga konsumimi I alkoolit apo nga përdorimi I alkooleve jo të mirë, duhet patjetër që të jetë në bashkëpunim të ngushtë me toksikologun për ta nxjerrë pacientin nga gjendja. Pra krijohet edhe një këshillim në grup, le të themi, mjek me mjek për të dhënë. Patjetër, jo vetëm me toksikolog, por edhe të specialiteteve të tjera. U thash, bashkëpunimi është I madh dhe me kardiolog dhe me reanimator, në varësi gjithmonë të problematikës që pacienti paraqet. Nëse ne shohim një pacient në gjendje shoku, konsultimet do të jenë me reanimatorët. Nëse shohim që ka ndryshime për shembull në problematikën e zemrës dhe ai shfaq simptoma, si që janë të vjellat apo djersa apo lodhja, astenia, mund të kemi të bëjmë një infarkt dhe bashkëpunimi do të jetë me kardiolog, nëse ka konsumuar alkool me toksikologun, pra bashkëpunimi ndër spitalor, ndër specialistik është I madh. Okej, doktore, se ne folëm më tepër sot për helmimet, por besoj fusha është shumë e gjerë, por unë për ta mbyllur atë mitin e famshëm të disa ushqimeve që nuk shkojnë bashkë dhe mund të shkaktojnë helmim, e kemi rrëzuar apo për shembull peshku me kosin apo me djathin janë këto apo kur përmenda bashkëpunimin ndër specialistik harrova të përmendja alergologët, të cilët janë shumë më kompetentë në këtë fushë të kombinimit të ushqimeve. Sigurisht që ata I lidhin situata ndryshme alergjie që mund të manifestohen me shenja të tilla në disa kombinime ushqimore të cilat të përmbajnë një nivel shumë të lartë proteinik. Prandaj, shpeshherë në pacientë të caktuar që mund të kenë hipersensibilitet, nuk rekomandojnë kombinime ushqimesh. Por nuk është se është një formulë për të gjitha, varet nga individi. Ajo që unë do të thosha është kujdesi në disa lloj ushqimesh të cilët vërtet kanë një predispozitë më të lartë për të kontaminuar shumë shpejt, për shembull ushqimet me bazë mishi, apo veza, apo qumshti, apo majoneza, e cila përdoret shumë në fast food dhe në seri për një kohë të gjatë, mundet të kontaminohet shumë shpejt. Pra është një spektër ushqimor I cili ka një predispozitë më të lartë për të kontaminuar sesa ushqimet të tjera, të cilat mund të influencojnë në shfaqjen e toksin infekcioneve apo helmimeve ushqimore. Faleminderit, ishte kënaqësi dhe për këshillat që dhatë për publikun tonë. Faleminderit, punë të mbarë. Faleminderit.